Përshëndetje, jam Denisa Leskaj në klasën e 6C të shkollës Rilindja Vlorë. Jam duke përdorur Google Classroom, një nga platformat e mia të preferuara për komunikimin dhe dorëzimin e detyrave online tek mësuesit. Ne gjithashtu jemi duke përdorur edhe WhatsAppin, por në këtë video ne do të flasim rreth Classroomit. Atëherë, unë këtu kam një zarf të quajtur punët e kryera, ku kam detyra të përfunduara, por të pa dorëzuara, të cilat do kisha dëshirë t'i dorëzoja në këtë video me anë të 3 mënyrave. Mënyra e parë do të jetë me anë të një shfletuesi web të kompjuterit. Mënyra e dytë do të jetë me anë të një telefoni iPhone. Dhe mënyra e tretë do të jetë me anë të një telefoni Android. Atëherë do të filloj me mënyrën e parë, me anë të një shfletuesi web. Hapi i parë që do të bëjmë është që të sigurohemi që të jemi të lidhur me llogarinë tonë të Gmailit, të cilën jemi dhe pjesë e Classroomit. Ne mund ta gjejmë Classroomin gjithashtu edhe në Google Apps, pra Classroom, ose gjithashtu mund ta shkruajmë atë tek motori i kërkimit të Google Chrome. Kërkojmë për Classroom. Google Classroom. Dhe ndodhemi tashmë në platformën e Google Classroom. Nëse kjo faqe do të ishte e bardhë, pra do të ishte bosh, dhe unë nuk do të isha pjesë e asnjë klase, do më duhet të klikoja ikonën e plusit, të klikoja Join Class, dhe si që tregoj edhe në ekran, pyet mësuesin tënd për kodin e klasës, më pas shkruaj atë këtu, pra të pyesim mësuesin për kodin e klasës që ka krijuar, dhe më pas do të ishim pjesë e asaj klase. Unë tashmë jam pjesë e një klase, do publikoj mbi klasën time. Tu kemi 3 kategori: stream, rrjedhja e ngjarjeve, classwork, detyra, dhe people, shokët dhe shoqet që janë pjesë e kësaj klase. Atëherë këtu te classwork kemi të gjitha detyrat që mësuesit dhe mësuesit na kanë dhënë këto ditë. Dhe le të shohim tashmë se cilat nga këto detyra kam përfunduar dhe cilat kam për të bërë. Klikojmë My Task në cepin lart, kategorinë To Do. Dhe këtu kemi dy hapësira, hapësira To Do dhe hapësira Done. Në hapësirën Done, këtu kemi detyrat e përfunduara. Në hapësirën To Do, kemi detyrat që na kanë ngelur për të bërë. Kemi detyra në art pamor, kemi detyra në informatik, në matematik dhe në anglisht. Po marr të parën testin e anglishtes. Klikoj mbi test. Dhe shoh që testi është i përpunueshëm. Pra, editing. Filloj dhe e plotësoj, po shënoj emri. Ne vazhdojmë plotësojmë pyetjet në vijim. Atëherë, Google Docs ka pothuajse të gjitha opsionet e Microsoft Word. Pra, ne mund të zgjedhim ngjyrën e shkronjave që ne duam. Mund ta bëjmë underline, italic, bold, madhësinë e shkronjës, llojin e tekstit. Tek insert, ne mund të ngarkojmë këtu një imazh nga kompjuteri, nga drive apo nga një telefon. Mund të vendosim ekuacione, tabela, mund të vizatojmë gjithashtu mund të vizatojmë edhe një sheh edhe shumë të tjera. Por gjithashtu në këtë test edhe mund ta zbresim tek file, download, si një dokument në Microsoft Word, si një dokument PDF-i dhe në shumë formate të tjera. Po zbresim një dokument në Microsoft Word. Klikoj. Dhe ja
ku e kemi testin e anglishtes si një dokument në Microsoft Word, ku këtu mund ta punojmë me qetësi dhe më pas t'ia dorëzojmë mësueses. Atëherë po e mbyll këtu dhe do vazhdojmë me dorëzimin e detyrës. Edhe këtë faqe do ta mbyll pasi do ta marr të gatshme nga desktopi për efekt kohe. Klikoj Add or Create, klikoj File, zgjidh vendodhjen e materialit në kompjuter, Desktop, zarfi punët e kryera dhe anglisht. Faqja e parë, Open, çdo faqe të tjera dhe faqja e dytë, Open. Upload, dhe detyrat i kemi gati për të dorëzuar. Atëherë këtu më poshtë po shkruaj një koment privat për mësuesen. Dhe hapsira majtas për një koment për gjithë klasën rreth këtij testi. Atëherë po dërgoj komentin privat për mësuesen, komentin për të gjithë nxënësit dhe kur jemi gati të dorëzojmë testin, klikojmë Turn In. Atëherë kthehemi te kategoria To Do dhe hapësira Done dhe shohim që testi i anglishtes ka kaluar automatikisht këto detyrat e përfunduara. Kthehemi përsëri te detyrat e ngelura dhe shohim se çfarë kemi për të bërë. Po marr testin e matematikës. Klikojmë mbi test. Edhe ky test është i përpunueshëm, pra editing. Po shënoj emrin. Dhe po plotësoj dy pyetjet e para. E selektoj dhe zgjedh ngjyrën, po marr një ngjyrë blu. Selektoj dhe zgjedh ngjyrën dhe këtu. Edhe do të thoja që çdo veprim që ne kryejmë këtu në Google Docs ruhet automatikisht në My Drive, pra në drive-in ton. Tani edhe këtë faqe, edhe këtë test do ta mbyll dhe do ta marr të gatshëm. Klikoj Add or Create, File, zgjidh vendodhjen e materialit nga kompjuteri, Desktop, punët e kryera dhe testi përmbledhës i matematikës, Open dhe Upload. Klikojmë Turn In për ta dërguar detyrën. Turn In. Dhe detyra është dërguar. Dhe një koment privat për mësuesen. E dërgojmë. Një koment për shokët e klasës, përshëndetje. Dhe tani shkojmë tek kategoria To Do. Hapësira Done. Dhe shohim që edhe testi i matematikës ka kaluar këto detyrat e përfunduara. Shkojmë te kategoria të hapësira To Do dhe shohim se kemi edhe 3 detyra për të dorëzuar në artpamor dhe në informatik. Këto
3 detyra do t'i dorëzojmë anë 2 telefonave, me telefonin iPhone dhe me telefonin Android. Atëherë po mbyll këtë shfletues dhe po marr të parin telefonin Android. Hapi i parë që do të kryejmë është të klikojmë në Play Store dhe të kërkojmë për Classroom. Unë tashmë e kam shkarkuar në këtë telefon, prandaj po klikoj Open. Edhe këtu, në qoftë se do të ishte faqja bosh, pra nuk do ishim pjesë e një klase, na duhej të shtypnim ikonën e plusi, Join a class, do të shënonin kodin e klasës që mësuesi kishte krijuar, dhe pas do të ishim pjesë asaj klase. Klikoj mbi klasën ku unë jam pjesë. Edhe këtu kemi 3 kategori: stream, class for the people, lidhja e ngjarjeve, detyra dhe anëtarët e klasës. Shkoj në krahun majtas, në cepin lart, klikoj to do. Dhe shoh detyrat që kam për të bërë. Po marr detyrën vizatojmë diçka në lidhje me Shqipërinë, në arfamor. Në shigjetën poshtë, e rrëshqas lart. Klikoj Add Attachment. Klikoj File. Gallery. Download. Pra zgjedhim foto. Dhe detyra është gati për të dërguar. Edhe në hapsirën e dedikuar komunikim privat me mësuesin. Po e përshëndes. Përshëndetje. E dërgoj. Klikoj Turn in për të dërguar detyrën. Në rregull. Atëherë na kanë ngelur edhe 2 detyra në informatik dhe në arfamor, një vizatim për pashkët, të cilat do t'i dërgoj me anë të një telefoni iPhone. Atëherë po mbyll këtë telefon. Dhe po marr telefonin iPhone. Atëherë, edhe këtu hapi i parë që do të kryejmë është të klikojmë App Store dhe të kërkojmë për Classroom. Edhe në këtë telefon tashmë e kam të shkarkuar dhe do klikoj Open. Zgjedhim llogarinë tonë të Gmailit që do të përdorim. Klikoj mbi klasën. Shkoj te kategoria To Do. Dhe po marr detyrën në informatik që është një pyetsori. Klikoj mbi linkun. Pra, linkun e dhënë. Dhe filloj të plotësoj, shënoj emrin. Tu shoh që janë 2 opsionet e sakta. E vendos të dyja. Kliko përgjigjen e saktë. Ndryshon kontrastin e imazhit, contrast, rregullon figurën, rotate, përzgjedh ngjyra, color, përcakton përmasat e imazhit, resize, dhe prit imazhin crop. Pasi e kemi kontrolluar dhe jemi gati për ta dorëzuar, klikojmë Submit, View Score, pra të shikojmë pikët.
të sakta, pra po kemi dy alternativa të sakta, ti fiton një pikë për secilin alternativ të zgjedhur. Po. Pra, provimi ka pasur 10 pikë dhe ne kemi fituar të 10 pikët. Vazhdojmë. Pasi e kemi përfunduar, e kemi klikuar submit. Rëshqasim shigjetën lartë. Mark as done. E klikojmë. Dhe një koment privat për mësuesin. Dhe vazhdoj me detyrën tjetër. Detyra e fundit, një vizatim për pashkët, e klikojmë. Rëshqas shigjetën lartë, klikoj add attachment, pik foto, pasi unë kam të foto të regjistruar për fotot e telefonit. Zjedh një foto nga telefoni, zjedh foto. Edhe një koment privat për mësuesen. Përshëndetje profesore. E dërgojmë komentin. Klikojmë handin për të dërguar edhe detyrën. Dhe shkojmë të shohim tek done që edhe detyra për pashkët, edhe pyetsori, edhe testin në matematik, edhe arti shqiptar, edhe testin në anglisht, kanë kaluar automatikisht edhe detyrat e përfunduara. Atëherë po e mbyll Classroomi dhe po supozoj që ky telefon që jam duke përdorur nuk e suporton aplikacionin Classroom ose nuk ka hapsirën e duhur për ta shkarkuar këtë aplikacion. Kështu që unë po e fshi Classroom. Delete. Dhe ta përdor atë nga një shfletues webi të telefonit, Google. Hapi parë që duhet të bëjmë është të sigurohemi të jemi të lidhur në llogarinë tonë të Gmailit. Kërkojmë për Classroom. Dhe jemi në të njëjtin ambient, jemi në të njëjtën faqe, sikurse edhe në aplikacionin e shkarkuar. Edhe këtu, në qoftë se kjo faqe do të ishte bosh, nuk ishim pjesë e një klase, të klikonin plusin, join class, kodin e klasës dhe të bëheshin pjesë e klasës. Është e njëjta procedurë edhe në telefonin Samsung. Pra, ne të gjitha detyrat I dërguam në Classroom. Faleminderit, mirupafshim.